Mbrëma nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në Watching. Ka një realitet sipërmarrjesh që zhvillohet në të dy anët e Adriatikut, në Itali edhe në Shqipëri, por ka agjensi publike të cilat e ndihmojnë që ky realitet sipërmarrjesh të zhvillohet edhe më tej, të ketë një frym edhe më të fortë bashkëpunimi. Sot kam të ftuar drejtoren e Agjensisë për Promovimin e Jashtë dhe Ndërkombëtarizimin e Sipërmarrjeve Italiane, zonjën Gabriela Lombardi. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Grazie per questo invito. Faleminderit për këtë ftesë. Jam shumë e kënaqur që jam këtu prezente për të përfaqësuar agjensinë, punën e zhvilluar deri tani në Shqipëri. Zonja Lombardi, cili është roli i agjensisë që ju drejtoni? Në ç'më mënyrë i orienton ajo bizneset italiane për të mundur të bashkëpunojnë me një biznes shqiptar? Sì, noi rappresentiamo Ne përfaqësojmë një lloj ndërmjetësi shumë i rëndësishëm, e konsiderojmë shumë të rëndësishëm për investitorët sipërmarrësit italianë që duan të vënë kontakte me sipërmarrësit shqiptar për të kërkuar mundësi biznesi të përbashkët dhe mundësi për të punuar së bashku. Sigurisht, puna jonë është në bashkëpunim të ngushtë me ambasadën italiane në Tiranë. Si e gjeni ju bizneset shqiptare të cilët duan të bashkëpunojnë me biznese italiane që janë të interesuara? Si bëhet? Si ndodh ky proces? Për shembull, nëse nesër ju vjen një biznes italian dhe kërkon në fushën e ndërtimit dhe kërkon një biznes shqiptar në fushën e ndërtimit me të cilin të mund të bashkëpunojë, si ndodh kjo gjë? Si ngjizen këta të dy? Sì, innanzitutto noi Para së cerchiamo gjithash di ne mundohemi të kuptojmë pikë së pari con l'impresa italiana me firmën italiane cili është scopo di business. qëllimi kryesor i biznesit në Shqipëri për sektorin, për të gjetur partnerin e duhur. Është një punë shumë e detajuar dhe shpesh na çon në kënaqësi, soddisfaksione shumë të mira, sepse ne arrim në shumë raste që të kënaqim, të përmbushim këtë drejtim të dyfisht, të gjejmë këtë mundësi bashkëpunimi që kërkojnë italianët, por që dhe po prisnin edhe shqiptarët, dhe për këtë kjo është shumë e rëndësishme për ne. Sigurisht, duhet të kemi parasysh projektojmë një asistencë për një firmë italiane, e vëmë në kontakt me një firmë tjetër shqiptare dhe kjo asistencë për këtë agjensi apo ndërmarrje italiane mund të gjejmë dhe palë të tjera. Palëve neve i gjejmë mundësi që të zhvillohen dhe të rrisin këto marrëdhënie dhe për të firmosur kontrata biznesi për një periudhë kohe të caktuar. Këto projekte quhen të personalizuara. Po, realisht, zonja Lombardi, a ka interes të biznesit italian për të investuar në Shqipëri? Ndoshta e frym pak mediatikisht, apo realisht ka interes? Duan bizneset italiane që të translokojnë të gjithë në Shqipëri? Të gjithë. Sì, allora innanzitutto para së gjithësh flusso che ky fluks që po zhvillohet ndërmjet bizneseve, ndërmjet sipërmarrësve shqiptaro italian, kjo ndihmohet edhe nga tregtia. Italia është partneri i parë i Shqipërisë për sa i përket tregtisë. Është numri 1 dhe Shqipëria ka një kuotë të rëndësishme në eksportimet drejt Italisë. Le të themi që është një raport plotësues. Kjo është shumë e rëndësishme në kuptimin që nuk është se sipërmarrësi italian vjen këtu pa ditur, pa qenë informuar. Ka një bazë të rëndësishme pune. Dhe kjo e bën më të sigurt, më të qetë. Por sigurisht shtjellimet, studimet e tjera, kërkimet e tjera janë të rëndësishme si në vendet e tjera, sidomos tani që Shqipëria po lëviz në një drejtim europian. Të gjitha masat që prodhohen nga qeveria në sektor të ndryshëm janë masa që janë në përputhje me direktivat e evropiane dhe kjo është mjaft e rëndësishme në këtë proces, në këtë fazë.
I qëndroj sërish të pyetjes. Sigurisht është një fakt i njohur që Italia është partneri i parë, themi ekonomik, i Shqipërisë, por kjo duke e parë në raport me vendet e tjera, në raport me vetveten, Itali-Shqipëri, çfarë ka ndryshuar për shembull në raportet e Italisë me Shqipërinë nga 2000, sot që flasim në 2014? Sì, sono cambiate proprio perché kanë ndryshuar sepse ka ndryshuar gjithë procesi i modernizimit të Shqipërisë. Kështu që Italia u gjend, le të themi, 20 vjet më parë kishte një rol, do ta quaja, të ndryshëm, sepse Italia përfaqësonte ndoshta një spirancë për shqiptarët. Italia sot duhet ta konsiderojë një vend të barabartë Shqipërinë. Le të themi që kjo spirancë duhet ngritur, sepse Shqipëria po fillon që të lëvizë me forcat e veta dhe Italia duhet ta shikojë në këtë kuptim, me këtë lloj këndvështri. Sipas jush, zonja Lombardi, sektorët sipas jush dhe sipas punës që zhvilloni me agjensinë tuaj, me agjensinë të cilën ju drejtoni, cilat janë sektorët më interesantë, atje ku është fokusi i sipërmarrjeve italiane, cilat janë ata? Përveç sektorëve tradicional që janë ato që kanë karakterizuar deri tani shkëmbimet tona tregtare, sidomos ai fabrikave, i konfeksioneve, sot ka një vëmendje të madhe për sektorin e ndërtimeve, të infrastrukturës, të turizmit, të energjisë dhe të transporteve. Pa harruar edhe një sektor tjetër ku janë përqendruar shumë interese, siç janë ato të call centerave. Por komunikacione. Puna juaj është një punë që zhvillohet në një ka që do të thotë ju ndihmoni vetëm sipërmarrjet italiane që të gjejnë bashkëpunëtorët e tyre shqiptar këtu, apo puna juaj zhvillohet edhe në kaun e kundërt, pra mund të ndihmoni dhe sipërmarrjet shqiptare që të gjejnë partnerët e tyre italian në Itali? Sì. Po, certamente, sigurisht, në fakt në këtë periudhë, në 2014-ën, kemi ngritur iniciativa, kemi ndërmarrë iniciativan që kanë qenë janë perspektivë jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vendet të tjera. Italia ka një fenomen aktualisht, janë agjenci që po ngrihen, sa po kanë nisur punë, organizohen takime me këto start-upe të lokalizuara në rajone të ndryshme të Italisë, duke ftuar investitorë të komsive të ndryshme, madje shqiptar, kosovar, për të gjetur mundësi të investojnë në Itali. Le të themi për këto realitetet të reja italiane, që janë ndërmarrje të reja, por me mundësi për të përqasur në treg. Por një pyetje që më lind natyrshëm në këtë rast, a bëhet fjalë vetëm për biznese të tipit fasoneri, të cilët ju e përmendët, apo call center në këtë rast, të cilat realisht prodhojnë vende pune, por me rroga minimaliste, apo për biznese reale, të cilat përveç se prodhojnë vende pune, japin shanse të mëdha edhe të zhvillimit? Sì, certamente. Po, sigurisht. È chiaro, il lavoro është e qartë. Puna jonë është që të gjejmë mundësi, le të themi, ku veprimi i Italisë mos jetë vetëm një veprim i delokalizimi, por një veprim për të bërë gjëra bashkë me Shqipërinë, për Shqipërinë. Kjo është e fryma, edhe në sektor ku janë sektor emergjent për vendin, siç është infrastruktura, ndërtimet, edhe turizmi, që janë në rrugë zhvillimi, që sapo kanë nisur. Le të themi që Shqipëria duhet të përshtatet për të arritur të gjitha ato parametra që do t'i lejojnë të kalojnë nga statusi kandidat në statusin antar. Lombardi, a keni ju një database të dhënash se sa prej
sipërmarrjeve italiane, të cilat ju i keni asistuar, i keni gjetur, le të themi, homologët e tyre shqiptar i kanë mbyllur këto marrëveshje? Apo ju nuk i ndiqni deri në fund dhe nuk jeni të interesuar deri në këtë proces? Mjaft procesi i approachit, i njohjes fillestare? Sì. L'approccio iniziale avviene di costituzione di Qasja una società, fillestare ndodh me një con i tramiti di nëpërmjet queste organizzazioni mediacioneve ndërmjetësive, nëpërmjet këtyre takimeve që ne organizojmë, fillimisht edhe me takime në nivel institucionale. Le të themi janë disa verifikime që bëhen nëpërmjet takimeve me përfaqësues të qeverisë për të verifikuar realisht cilat janë mundësitë për të investuar dhe për të bërë biznes. Më pas, kalojmë, këtë janë ato gjëra që na kërkojnë dhe ndërmarrjet italiane. Para se fillimisht takohen përfaqësuesit e institucioneve, të ministrive, dhe më pas kalohet në fazën imprenditoriale apo sipërmarrëse. Ju shihni, zonja Lombardi, që ka më shumë interes të sipërmarrjeve italiane të vinë në Shqipëri, apo e kundërta, të shqiptarëve të shkojnë në Itali? Quello che io ho potuto verificare fino Ajo që unë kam mundur të verifikoj deri tani, se unë nuk jam prej shumë kohësh këtu, megjithatë shoh një interes italian. Esamino un po' l'interesse italiano. Unë ekzaminoj më tepër interesin italian, por le të themi da come ho potuto verificare, ajo që unë kam verifikuar deri tani, ricevendo molto spesso rappresentanti albanesi. Kam pasur dhe përfaqësues shqiptar të tregtisë, të shoqatave të ndryshme, të enteve të ndryshme. Kam kuptuar që ka dhe një interes shqiptar për në Itali. Madje në disa rajone të Italisë kanë pasur po krijohen edhe konfindustri italo-shqiptare në nivel rajonal. Ky është një realitet që unë e kam zbuluar në punën time të përditshme, nuk e njeh, por që e kuptoj ky realitet sipërmarrës. Madje përfaqësues të ndërmarrjeve të sektorëve shqiptar janë lokalizuar në Itali dhe kanë zhvilluar bashkëpunime nëpërmjet shoqatave sipërmarrëse italiane. Sipërmarrjet italiane, si i gjejnë terrenin, klimën ekonomike në Shqipëri, të favorshme nga pikpamja edhe e taksave? Sigurisht qeveria e re ka ndjekur një politik taksash paksa më ndryshe nga ish qeveria, ka një rritje që gjithsesi nuk është aq domethënëse, por parë në raport me taksat dhe me nivelin e taksave në Itali, sigurisht që terreni shqiptar është më pozitiv. Por unë mendoj që është një fenomen. Sipërmarrësi italian duhet të konsiderohet si një kontingent, por nuk mund të përqendroj vëmendjen në këtë trysni fiskale që është më e ulët nëse sa në Itali apo për krahun e punës, sepse është një kontingent i momentit, por në të ardhmen Shqipëria do të ndryshojë në këto aspekte që unë përmenda, sepse kostoja e krahut të punës do të rritet, ashtu edhe taksat, kështu që Italia duhet të mendojë për Shqipërinë jo siç ka vepruar deri tani, duke u përqendruar në këto element që mendon se janë të favorshëm dhe të zgjidhshëm në krahasim me situatën italiane që është më e ndërlikuar aktualisht. Por ta shikoj Shqipërinë që do të ngrihet, do të zhvillohet dhe duhet të jetë gati që të ketë një partner, ta shikoj si partner Shqipërinë. Edhe tani është një partner, por që do të jetë një partner që i zgjidh disa probleme. Absolutisht ju keni të drejtë kur thoni dhe gjykoni në këtë aspekt, duke patur parasysh që prej qershorit Shqipëria ka statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian dhe sigurisht
ecuria drejt këtij procesi, hapja e negociatave më tej, ende nuk kemi një datë fikse apo më pas antarësimi, mund të sjellë edhe rregulla të reja dhe mund t'ja u vështirësoj jetën edhe bizneseve, jo vetëm atyre italiane, por të çfarë do lloj ngjyre apo nacioni qofshin ata. Megjithatë, ja vlen të investohet në Shqipëri dhe e dëshmojnë sipërmarrjet italiane. Por jo vetëm, edhe në Kosovë është firmosur madje edhe një memorandum bashkëpunimi me dhomën atje, me dhomën e tregtisë në Prishtinë. Kosova është kaq me leverdi tregu kosovar? Sì. Po. Sì, comunque ecco, perché comunque è una nazione, noi dobbiamo është një kombë, është një vend, ne këto aspekte që unë thoja përmenda më parë janë vende në zhvillim, që po rriten. Si sta vicino a qualcuno come una persona che cresce. Është tamam sikur qëndron pranë një personi që po rritet, qëndron në një farë mënyre dhe ky person apo ky vend në një farë pike do të bëhet rritja e tij do të përfundojë dhe do të bëhet autonom dhe do të jetë ndryshe. Puna jonë e tanishmja është që të qëndrojmë pranë këtyre vendeve, por më pas ato do të bëhen partnerët tanë. Prandaj është rëndësishme që ne të jemi dhe në Kosovë. Është le të themi është shumë afër Shqipërisë, edhe pse ka karakteristika të ndryshme, por kemi marrë edhe në këtë realitet. L'Italia comunque Italia gjithsesi richiesta. Ishte e kërkuar. Tanto che abbiamo aq sa neve kemi diciamo ci hanno da tempo prekosh na kanë paraqitur këtë mundësi për të bërë një memorandum që nuk është një pikë mbërritje, por është një angazhim. Një firmë është një angazhim për të ardhmen, për të tashmen dhe për të ardhmen. Dhe kjo na jep mundësi më tepër per affermare për të afirmuar jo vetëm ata që janë interesat tonë të investitorëve tanë, por dhe për të gjetur në këto vende palë por që të bëjmë biznes. Për shembull, ajo që po ju thoja më parë, ky takim që u zhvillua ndërmjet startupeve italiane dhe përfaqësuesve të vendeve të tjera, u përzgjodhen në ndërmarrje, u përzgjodh dhe ndërto, u përzgjodh dhe në sektorin e komunikimeve, pikërisht nga Sektorët e Kosova. interesit në Kosovë dhe në Shqipëri ndryshojnë për bizneset italiane, ndryshe janë të fokusuar në Shqipëri dhe ndryshe në Kosovë, apo pak a shumë turizmi, infrastruktura, këto janë agroindustria, energjia bujësore, energjia. E anche settore Edhe sektori i ndërtimeve. Cila do të jetë ose më saktë, cili do të jetë angazhimi më i afërt i agjencisë që ju drejtoni në drejtimet e të këtij bashkëpunimi? Di që menjëherë në janar do të keni një aktivitet të rëndësishëm, ku do të përfshihen sipërmarrje shqiptaro-italiane. Deri tani kemi pasur një seri iniciativash ku kemi qenë së bashku. Kjo është shumë e rëndësishme, por për sektor të ndryshëm, edhe sektor që lidhen me kulturën, që lidhen me historinë. Në 2014 është viti i 100 vjetorit të luftës, kemi qenë bashkë me Shqipërinë pjesë. Dhe me këtë rast neve në shkërkuar si Itali të mbështesim një paraqitje, një prezantim fotografik se si ishte porti i Vlorës gjatë konfliktit botëror. Ishte një nisëm shumë e bukur që e zhvilluam në bashkëpunim me Muzeun e Rilindjes italian, që ka një
që ka një koleksion fotografish të asaj kohe të konfliktit, që u ekspozuan që janë bërë në Shqipëri dhe u ekspozuan. Janë dëshmi shumë të forta që nga një ndeshje, nga një luft në këtë konflikt të 100 vjetëve më parë, lindi një takim dhe ky është një mesazh që ky takim për bashkëpunimin është i vlefshëm jo vetëm për atë aktual, por edhe për të ardhmen. Realisht një investitor italian në Shqipëri. Mbi të gjitha, ai beson Shqipërisë, klimës të biznesit në Shqipëri, lehtësirave fiskale që mund të ofrohen, apo vjen i dyjëzuar se ndoshta për 1 muaj apo për 2 muaj i gjithë biznesi, si përmarrja e tij mund të hidhet në herë? No, questo non ha questa idea. Jo, nuk është kjo ide, nuk e besoj, nuk e kam kuptuar asnjëherë kështu. Unë kam kuptuar që gjithsesi këto avantazhe që sipërmarrësit italian i konsiderojnë si një gjendje bazë, kushte bazë pozitive, janë avantazhe që nuk përjashtojnë një shtjellim të mëtejshëm, një thellim siç duhet, për sa i përket biznesit. Janë avantazhe, por siç e thash më parë, janë avantazhe që mund të jenë edhe të momentit, por që në të ardhmen kushtet mund të ndryshojnë. Prandaj them që është e rëndësishme për sipërmarrësit italian ta konsiderojnë Shqipërinë si një partner të ardhshëm. Është si të themi për italianin është si ndjehet më i lehtësuar, më i favorizuar, sepse ekziston kjo situatë pozitive që i paraqitet, është i avantazhuar për gjuhën, sepse në shumë raste është një barierë. Këtu bariera pengesa nuk ka për sa i përket gjuhës. Është një kusht, si thëmë, molto soft, no? Që mund që të favorizon mjaftueshëm, të vish këtu që në fillim dhe shumë e lehtë, por nuk duhet të mashtrojë ky realitet. Dhe këtë ne paraqesim gjithmonë, ja bëjmë të ditur dhe mundohemi që neve të shtjellojmë dhe më tepër situatat dhe i ndihmojmë duke i dhënë elementet, instrumentat e nevojshëm për të njohur dhe kjo situatë pozitive të mos errsojë atë që mund të jetë diçka negative, por që gjithsesi ekziston kudo. Nuk ka të bëjë vetëm me Shqipërinë, por disa herë kjo gjë pozitive mund të mashtrojë. Që këtu që nga gjithçka e lehtë, por jo, as këtu. Qeverit, si në çdo vend tjetër. Ju ndihmojnë kjo qeveri, ish qeveria, i ndihmojnë bizneset e huaja, ato italiane në këtë rast? Ju krijojnë ato kushte? Ja u plotsojnë ato kërkesat që kanë? Allora, su questo për këtë, questa è una domanda interessante. Kjo është një pyetje vërtet interesante që unë do të përgjigjesha në një moment tjetër, sepse unë jam munduar të kem një takim me përfaqësuesit e vendeve të tjerë që zhvillojnë të njëjtën punë për të bërë një meeting krahasimi. Që unë mendoj që është mjaft i nevojshëm për të shkëmbyer përvojat tona, për të kuptuar se çfarë shohin ata të vështirë në tregun shqiptar, në mënyrë të tillë avere dei punti da confrontarci. Që të kemi pika ku ne mund të krahasohemi. La risposta è stata Përgjigjja ishte, diciamo, e të themi, nuk ka ende një takim. Dhe kjo të thotë shumë çka. Jo, takimi jemi takuar herën e parë dhe kemi vendosur në kalendar një datë, të bëjmë të organizojmë takime periodike
për të shkëmbyer eksperiencat tona. Ajo që unë kam kuptuar është një klimë pozitive. Dhe kjo është inkurajuese për Shqipërinë, është një klimë mjaft të pozitive, sidomos nga përfaqësuesi i Dhomës Tregtare Gjermane, greke, amerikane. Quindi, diciamo, il clima le të themi që klima më duket pozitive për të gjithë. Di base. Ajo bazë. Ecco, c'è da approfondire. Por ka shumë punë, ka për të shtjelluar, për të gjetur, diciamo, eliminare un po' për të shmangur, për të eliminuar nga opinioni ato që kanë qenë fenomenet negative. L'Albania è un paese dove non affidabile e quindi dikur Shqipëria ishte një vend jo shumë fort i besueshëm, por që të jepet një tjetër lloj ndjerësie që këtu ka garanci. Dhe ju e thatë me të drejtë që ky opinion mbi Shqipërinë ka filluar të ndryshojë. Këtë fakt e tregojnë më së miri edhe sipërmarrjet e fuqishme italiane që vinë në Shqipëri. Agoni është për shembull një shembull i kësaj. Zonja Lombardis, më mbeti që tjetër vetë se t'ju falenderoj që ishit në Watching, që na dat një ide mbi punën e agjencisë tuaj, me siguri sipërmarrësit do dinë ta përdorin edhe më mirë, në mënyrë më të frutshme për të gjetur bashkëpunëtorët e tyre, qofshin këta në Itali apo ata italian në Shqipëri. Faleminderit. Grazie a voi. Faleminderit juve. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues, bashk do të rishjemi ditën e njëjtën. Natën e mirë.